Sou de Cahun, de Alvia, de Ilambark, Chetonlico. Meu rapaz nunca passa de Alvia, Chetonlico. Cantinho, minha de paz, Viluman. Somos um desvilote, somos um preparou e tete. Pislíquica, droga, rachaxe, é, diza, dizeda. Você se largou, se... Nunca largou. Nunca largou, né? Papai lune de ama, pine de ama, tonelato. É ne c'è, c'è c'è de ama. E sou bourbon em França, e sou bourbon em Itália, e sou bourbon em Germania. O que passou su, me choque, me drogue, pie, bon, disse. Sala, cacê, doctor, de rue, ministro Sala. Eu ali, de Nidal, disse. Dius, eu te morri toca de veta, e morri em V, Florinha, e morri, disse. Corvia funé, sabe? Se morri. E finanças, te inventou-me, que cá derzu, corre em V, por chamar. I mi Napoleono Florini, jepja vlefën e i mi Napoleono Florini. Lirë me ata i kënë rrunë gjithë Florinin krasët e të basonit e gjitha. A në bo milionerë e gjitha, pa nuk i shef hajrit. Veni mëj poshtër o Shqipnia. Qëpjetë? Pah, fukarëlli ku ma, o shumë fukarëlli. Kanë gjithë menën do qeveritarët, vjëllë, mashtra, edhe mos jep drejten popullit. Po ti ishë din vend e diramës, që dhe bëhe? Po do lusje gjithë botës me burë, njipnit një mëj poplin. Ti zdo ti eshi pare Shqipërin, ti eshi pare botës. Po, pra, po, lutjem për pasuni, njipnit një mëj fugarejt. Me mrami po. Njofi që ka në punu në Itali me Berlusconi. Po, ca done, duj 100 milion për poplin tem. E ne dhe filloj daj. Ja, dhe ndash poplin pasaj. Dhe daj, pra, dhe bëj shpia. E ne lek, po unë bëp në për Shqipnin, na e diramo. Në ministrin mrençëm, në... është mbuk ministrin mrençëm? A i kërqarire? Samir Tahir. O pëllene atë Samir Tahir, unë thonë, këtë kjo është kjo sot, quqë kjo sot. Samir Tahir i kara në burgut, kara... Duk mi quj dy paketa atit. A? Mi quja dy paketa. Po s'ka pyt njëherë për mu Samir Tahir, që ti quajon dy paketa. Pyt atoj, se do pa që pilaf atit në burgut. Po të boj që detë Samir Tahir i pa që pilaf. Deshte ma mirë Samir i lujti drogën. Me shokë, me gjithë. A që arrisku, si e ati, dhe bosh burkë. Pa kalujt në Edi, ditën në të qeftët e i që kalujt Edi e qeveria, se që e minister, nuk e ati, një ati me ajtë tre vjetë. Dhe i dajë, thonë, dhe i ki. Po s'pa të bo keqë, da ma në gjithë pëllonë dorët. Kush ka bo më keqë nga të? A? Kush ka bo më keqë nga të? Kush pi din më burkë. Keqën e ka gjithë i kush në shpirë, për shumë që ka bo në e mandë në dhe. Kush është e gjedin që ka bo keqë sa mirë të ire? Bëllë ki ka fut njështë në burgu. Po më i mirë i kush është në këto? Asë një s'ka qenë. Ja. S'ka qenë i në për Shqipni. Aji që është për Shqipni nuk bjellë për vete. O Zotë njëpë sabër, o Zotë mullmenën që këtë komës dhe dherin tokë. Në mos të nërejt në një. Kjo bukurio, ma, ma, si mos nërejt në një. Do vi për shke e dirama? Si e dirama? Do vi për shke e diramas? Jo, do vi për shke e dirama? Do vi për e dirama? Do të nërejt në një. Shkosh me Berlusconi vëse, do më bëjë mëllë. Jo me qenë Berlusconi mëllë mërë burë. Nuk e du. Du këshu si që që e visnasja i fjeshtë. Pa që pilaf për thonë. Një paket, një gjo, një kafe. E kuptonë? Berlusconi thona, lutëm Zotit për ty Berlusconi, t'japi Zotit 120 vjetë jetë. Nuk kjo të visnasjës, nuk kjo t'itë që buni Erdoganit 500 shpia, nuk i kjo të... I mje 500 shpje boni Berlusconi, kura nga guile tërmet, falës me pare të veta. Për e visnaqës nuk i kjojt Erdoanit, Berlusconi, gjithve, nuk i kjojt asnjonit. I sen që nuk i kjojt e visnaqës Erdoganit, e në Berlusconi që boni 1500 shpje kura tërmetin nga guile, para 7 vjetës, 8 vjetës, që i boni me financën e vetë.